Unë në këtë sfid njof nga afer dhe shumë mirë, trajnerin e Partizanit dhe presidentin Skënderbeu. Janë dy persona tip në elitën e kampionatit shqiptar sot për sot, të cilët e njohin dhe e duan futbolin në mënyrën më interesante të mundshme, të paktën në Shqipëri, dhe parashikoi dhe mendoj që do të jetë një ndeshje shumë e mirë nesër, një ndeshje midis skuadrave që po luajnë futbolin më të mirë të kohëve të fundit në Shqipëri. Megjithëse Partizani ka një ndryshim sepse Gega duke marrë besimin e presidencës ka krijuar një autoritet dhe profil tjetër përballë lojtarëve të Partizanit, që për hir të vërtetës kanë pasur oscilacione të shumta në marrëdhënien midis tyre dhe në raporte trajner lojtar e tjerë me drejtues. Sot ka një frym tjetër, ka një frym të unifikuar, rasti trashë është për të nënvizuar dhe për të marrë shembull. Pra Partizani di të marrë dhe masa të forta përballë atyre që ndoshta mund të aprishin të frymë këtë atmosferë. Dërsa ke Skënderbeu nuk ka çfarë të them, Skënderbeu me presidentin takaj sepse nuk mund të them gjë për Gesi, në shmjaft i rrisit trajnerin dhe nuk mundet që neve të japim vlerësime kaq shpejt sepse nuk do të bëj mirë dhe atij, por të vazhdoj rrugën që ka nisur për ta drejtuar këtë skuadër, ndërsa takaj është një njohës shumë i mirë i kampionatit shqiptar, një njohës shumë i mirë i futbollit dhe një president i sprovuar tashmë me shumë tituj në radhë. Urdhëro? Shumë i suksesshëm po, për futbollin. Me shumë tituj në radhë. Kështu që duke i njohur këta dy eksponentë të rëndësishëm përballë kësaj sfide, e parandjej dhe e parashikoj që do jetë një takim shumë i bukur dhe shumë interesant me vlera për futbollin shqiptar.